Është Xhorxhi. Dhe kjo është mami Dog. Dhe ky është babi Derr. Dhe kucja Pepa. Lepurushi Richard vjen të luaj. Pepa dhe Xhorxhi po luajnë tek dhoma e tyre. Kjo do të jetë shtëpia më e bukur në botë. George, ka ardhur lepurushi Richard. Georgi! Richard! Dinosaur! Dinosaur! Mirupafshim Richard, do të vi më vonë për të të marrë. Xhorxhi dhe Richard janë shokë të ngushtë. George! Richard! Shikoni, ma prishën shtëpinë. Ju lutem, luani diçka tjetër, larg që këtej. Xhorxhi e ktheu shportën e lodrave në një vullkan. Richard po përdor pemën lodër për të bërë një xhungël. Xhorxhi po përdor kubet për të bërë një lumë. Xhorxhi dhe Richard e kanë kthyer dhomën në një vend për dinosaur. Unë po iki fare, ju bëni shumë zhurmë. Unë them patate. Dhe unë them patate. Patate! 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 Gjëja më e mirë që ka dita me shi është se mund të shohim programe të rëndësishme në televizor. Patate! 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 Mami, Xhorxhi dhe Richardi e kanë kthyer dhomën në një vend dinozaurësh. Në vendin e dinozaurëve ka shumë zhurmë. Xhorxhit i ka ardhur shoku i ngushtë, ndërsa unë nuk kam me kë të luaj. Përse nuk i kërkon deles Suzi që të vijë këtu? Delja Suzi është shoqja e ngushtë e Pepas. Vërtet mund ta marr Suzin në shtëpi tani? Le t'i telefonojmë. Alo, jam Delja Suzi. Alo, Suzi. Jam unë. A mund të vish tek shtëpia ime tani? Po, Pepa, a mund të vesh kostumin tim të infermieres? Po. Bëreja sa më shpejt. Mirupafshim Suzi, do të kthehem të Delja Suzi. të të marr më vonë, ë? George, Richard, tani është Suzi këtu. Dhe infermiere Suzi thotë se ky nuk është vendi i dinozaurëve, por është një spital. Be, dhe spitali duhet të jetë i pastër dhe i rregullt. Dhoma nuk është më vendi i dinozaurëve. Ajo u kthye në spital. Unë jam doktoresha. Oh, ky dinozaur mu duket i sëmurë. Keni të drejtë, doktoresh. Siç ka një ngjyrë jeshile jo të mirë. Duhet të shtrihet patjetër. Ndërsa ky tjetri, doktoresh, ka një ngjyrë që nuk më pëlqen fare. Po, doktoresh, edhe ai duhet të shtrihet, gjithashtu. Dinozaur! Sht, qetësi, qetësi në spital. Çu, çu! Dhoma nuk është më spital. Tani u kthye në një stacion hekurudhor. Mjaft më! Në botën magjike të zanave nuk ka trena. Oh, tani dhoma u kthye në vendin e zanave. Në vendin e zanave lejohen vetëm ngjyra të bukura. Po ju përse qani tani? Xhorxhi dhe Richardi duan që të luajmë me dinozaura dhe me trena. Kurse ne duam të luajmë spitalesh edhe zana. E kuptova, tani shiu pushoi jashtë. Dhe? Edhe? Ju mund të luani jashtë tani. Por atyre u pëlqen loja për djem të vegjël. Ndërsa ne duam lojra për vajza të mëdha. Por pasi bie shi në kopësht, çfarë gjejmë ne atje? Pellg me balt. Dhe për çfarë na duhet pellgu me balt? Për të hedhur lart e poshtë në të. Të gjithë kanë qejf të hidhen lart e poshtë në pellgun me balt, qofshin vajza të mëdha, qofshin djem të vegjël.